Panama Papers, si i fshehin të ardhurat financiare të pasurit? Përse dhe si u shmangën taksave? Si e fshehin pasurin politikanët, trafikantët dhe kriminelët? Po politikanët shqiptar, ku e fshehin pasurin? E kujt është kjo parajs? Dhe përse bota nuk e ndalon? Sot, në 20:45 në Ora News, parajsa e të pasurve. Të pa ekspozuarit, një emision nga Ylli Rakipi. Money can buy you silk and save a...